Edi Rama, urime, fitove sërish. Suksesi yt personal është i padiskutueshëm. E ke bë veten mark, spektakël, ikon. Si politikan, ke thënë dikur që nuk të rrish për jetë. Tani po bën mandatin e 4. Nuk ka problem. Fjalët e tua janë si të llombacet, fluturojnë lart dhe harron shpejt. Jemi mësuar tani. Je kryeministër, piktor, stilist, filozof, komedian, basketbollist. Nga njëherë dukesh si gjithë qeveria bashkë. Ti je shteti jo vëlla. Bravo qoftë. Shqipëri e ke kthyer në kohë, në sfond për selfit e tu, në projekt personal, në ekspozit për botën, por fatkeqësisht pa shpresë ka brenda. Ti flet për Europën, për NATO-n, për OKB-n. Hajde valla, shko në Bruxelles, shko në New York, shko në Gjenevë. Apo direkt në Mars me Elonin, shokun tant. Po të lutem. Lërë Shqipërinë. Lërë Shqipërinë të qetë. U ke marrë shqiptarëve shpresën e di. Nëse nuk të pëlqejnë, janë armiq. Nëse nuk mendojnë si ti, janë ignorant. Nëse kërkojnë llogari, janë tradhtar. E ke kthyer Shqipërinë me të vërtetë në monolog. Dhe vetja jote është i vetmi aktor. Prandaj, Edi, ne besojmë tek ti. Prandaj të kërkojmë të shkosh. Shko tani. Shko tek Erdogani, tek Orbani, tek Trumpi, tek Meloni. Ata mezi po të presin, dha. Ata kanë nevojë për ty. Nuk e për Shqipëri ti, dha. Shqipëria është e vogël për ty. Prandaj, merre botën dhe na kthe Shqipërinë. Ne qyritëve. Shqipëria e qyritëve. Bota e Edi Ramës. Deal, okay?